Zotë Rama, a keni ju si qeveri presion nga Shtetet Bashkuara të Amerikës se të arrestohet ky individ? Zotë Meta ka thënë që ka marrë mesazh. Qeveria e Republikës së Shqipërisë kur ishte në udhëtimin e tij në Washington. As nuk ka dhe as nuk pranon presion nga asnjë shtet. Por shqetësim të tyre? Por lejoni të them edhe një herë atë që kam thënë. E kam thënë publikisht, e kam thënë dhe ambasadorit miqësisht, që absolutisht në shqetësimin për ta vendosur për para drejtësis këtë personazh kaq të përfolur dhe këtë eksponent të krimit është një shqetësim i përbashkët. Ama, çdo paragjykim dhe çdo insinuat që policia mos kapjen e tij e lidh me mungesë vullneti nga ana e qeverisë, me mungesë vendosmërie nga ana e policisë së shtetit, është krejtësisht pa vend. Dhe me që këti ditëziut i kanë vënë dhe nofkën e Escobarit, duke pas parasysh se kush ishte Escobari, që ishte superfuqi e pa krahasueshme me cilën do figurë lokale apo rajonale të trafikut drogës. Atëherë, unë e kam kujtuar dhe e rikujtoj që fakti që Escobari e torolisi një shtet, një super shtet, një super fuqi, edhe në luftën kundër drogës, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, për vite e vite të tëra, fakti që e bëri Amerikën vëndin ku gjeneronte 60 miliard dolar çdo vit, sa General Motors. Fakti që për vite të tëra Amerika me në krye presidentin Reagan dhe me radhë të gjithë tjerët investoi para, burime njerëzore, kohë e tjerë, dhe nuk arrita kapte për vite e vite me radhë, nuk do të thotë që Escobari kishte mbështetje nga Shtëpia e Bardhë, apo kishte lidhje me departamentin e mbrojtjes, apo kishte korruptuar FBI-n, apo DEA-n, apo ku diun se kë. Dhe fakti që në Italinë fqinje dhe mike, bos të shumë kërkuar, nuk kapen për vite e vite tërë, edhe pse jetojnë në për ato fshatra, dhe një ditë bukur, një nga më të kërkuarit, kapet dhe del nga vrima i plakur mbas 20 e kusur vitesh, duhet të na mjaftoj që të mos hedhim balt pa dashje mbi policinë e shtetit. Ata që duan të hedhim me dashje, është një histori tjetër dhe thash, është politik e ndërtuar në mënyrën më banale, e lojt më të ullët, shpif, baltos, sigurisht. Shaj, se diçka do të bëhet. Ka një dallim nga Escobari. Pashin fat në tyre.